të bash sot e bukur moj rrugën kur kalove djeli ishte skuqër në perëndim me ata sy të shkruar vështrimin ma hodhe pastaj u largove vrave shpirtin tim me lëng floriri fytyra jote e praruar, trëndafile e qelur, veç për ty mendoj. Zemrën e kam prush, po jam duke kënduar, lotët më rjedhin, se shumë të dashuroj. Stoj zavale e bukur, dua të ti them dy fjalë, se ti u bërem betëreshe andrave të mia. E di, ti do të thuash, je qmendur, more djalë? Por jo, nuk jam unë i qmendur. E qmendur është dashuria.